Kush menon ti prej qitynve katër kandidatëve për kryeministër që e meriton me qeveris me Kosovën për 4 vitet e ardhshme? Me që jemi shqiptar, jemi popull autokton, jemi të bijt e Agron dhe nënës të utë, babës Agron. Jemi Iliria e vjetër. E kemi pas ushtrin tonë, Iliriane, e cila është quajtur publike. Atëhere, për hirë të asaj nismës tonë fillestare, duhet të jemi vigjilent, duhet të jemi vizionar, e këta asnjët nuk janë ardhacak, nuk janë përkatësie kombeve tjera, nuk janë anmiq, por janë qka, të bit e nonës edhe të babës shqiptar e shqiptare. Vlezër tonë, djema tonë, nipa tonë, më në fund, të dheut tonë, kështu që edhe ata duhet të kenë parasysh këtë popull, mos ta fusin popullin në grackë, që më bo populli padrushëm, atëherë kushton jeta ma shtrejt se tani çka jemi.